Përshëndetje, mirë se keni ardhur në kanalin tim, unë quhem Paula dhe si që keni kuptuar nga titulli i videos, ky është një vlog udhëtimi edhe shumë gjëra të bukura, pra një vlog fundjavë. E t'ju tregoj pak se çfarë ka ndodhur këtë ditë. Ne nga shkolla kemi gati një javë pushime sepse këtu festohen Pashkët Katolike, edhe i dashur im tani erdhi këtë ditë dhe unë nuk e dija fare, domethënë kur erdi Armando në shtëpi që i ra Ziles edhe unë shkova të hapja derën, vi Armando i pari, vindi ky ditë edhe ngela kështu, do më thënë, ish nuk po e besoja dot, edhe ishim të gjithë këtu bashkë, pastaj festuar, kemi bërë muhabete, kemi qeshur, kemi luajtur, jemi kënaqur shumë edhe nuk kam mundur dot të hapja këtë vlogun më shpejt, kështu që thash, sot është dita perfekte, duke qenë se nesër kemi një grill dhe Armando, bashkë me dashurin tim edhe vllajin e vet, kanë ikur që të blejnë zgarën, dhe thash, tani kam qetësi në shtëpi, Paula, mund të hapësh vlogun, të flasësh dhe të mbarosh të gjitha punët e tua. Unë jam bërë gati, edhe jo shumë thjesht, po do t'ua tregoj edhe veshjen deri në fund, sepse është shumë e bukur, por përpara se t'ju tregoj të gjithë veshjen, dua t'ju tregoj pakot që më kanë bëritur nga Julia, që janë pakot e mia ndër të preferuara, do thoja, sepse janë vërtet në bizhu cilësore, pra nuk nxihen edhe mund të rinë super gjatë në jetën tuaj dhe janë një ide super e mirë edhe për dhuratë. Ndër të cilat, një prej këtyre, unë do ja bëj dhuratë mamit tim. Le t'i hapim të dyja këto dhe t'i shikojmë se çfarë kanë porositur. Hapim si fillim këtë pakon e vogël. Unë kam meshur të gjitha bizhut edhe tek veshët kam vendosur ata rrethët që po të njëjtë do me thënë i ka marrë tek Julia. Kështu që paketa, ju e dini shumë mirë se si vjen, unë i kam hapur, mos t'ju gënjej që nuk i kam hapur, pra kjo është pjesa e paketës nga brënda dhe ka këto të tjera, pra që kjo është letra nëse do t'ja bësh dikujt dhurat me logon e Julias, dhe kështu do t'ja vendos edhe unë mamit, atë që i kam zgjedhur, dhe gjithashtu ka 15% të ullje me një kod, në qoftë se porosit mbi 100 euro, apo 50% ullje nëse porosit rreth 200 euro. Unë gjithashtu do ju kem lënë ndonjë kod edhe në description, po edhe këtu poshtë pse jo, ka edhe këtë letrën e vetë, dhe gjithashtu këtë librin që vjen çdo kuti nga Julia, ku ka disa nga aksesoret e Julia, që janë super shumë të bukur dhe të veçantë. Ja, ku është kutia, është super cilësore, dhe e hapim. A, këtu është një varse e imja, që doa hap tani edhe doa të regoj, edhe këtë mendoj që të vendosot, sepse mendoj që do më shkoj super shumë edhe me kombinimin që kam bërë, se nuk më keni par akoma nga kokat e këmbët. Një ndër bizhut që unë kam zjedhur është kjo varsja këtu, që është me këtë syrin super shumë i bukur, edhe është goxha e gjatë, mund ta zgjidhje gjatësin sa të doje, në mënyrë që nëse doje më të shkurtër apo më të gjatë, janë të gjitha opsionet aty. Super, super shumë e bukur. Mua më pëlqen shumë, është shumë fine, edhe duket shumë bukur. Do të thënë live duket akoma edhe më bukur. Vazhdojmë edhe me kutinë e radhës, sepse këtu kemi edhe dhuratën e mamit. Ashtu edhe kjo pakoja vjen me të gjitha gjërat e nevojshme. Mos ti përsëris edhe një herë, janë po të njëjtat gjëra që ju prezantova edhe te pakoja e parë. Kam një zinxhir dore që super më pëlqen edhe ky. Do ju tregoj tani detajet nga afër që ta shikoni edhe ju se sa e bukur që është. Është me këtë zemrën, këtë kurorën, është numri 15 aty që është edhe dita e ditëlindjes time, edhe kjo flutura, unë këtë në fakt e mora për në dorë, por varet nga personat se si duan që ta mbajnë, unë mendoj që edhe në këmbë do më rinte super shumë e bukur, edhe shikoni pak se sa bukur ngjan në dorë, super e plot, edhe fakti që edhe nuk nxihet të ndihmon akoma më shumë që mos të rish me atë sikleti. Tani ti tregoj të preferuarën time. Voilà. Varset janë të vendosura në një qest vogël plastike. Është kjo varsja me këtë zemrën jeshile, që në fakt, unë kur e pash tek videoja e Dorës, e kishte marrë edhe Dora, po unë e kisha bërë porosin, ndërkohë që Dora e kishte postuar video, po s'ka problem. Kjo është varsja që do t'i dhuroj mamit, dhe mamit tim ish super shkon në gjyra jeshile,
ndoshta sepse vjen edhe më në bjonde, edhe prandaj. T'ja paketojmë super bukur te kutia e vet. Edhe gjithashtu do t'ja vendosim edhe te një nga këto kutit e tjera, edhe dhurata është gati. Ti rregulloj një ditë gjitha këto pakot, që t'ja nisë me të dashurin ti mamit në Shqipëri, sepse mami do t'ja edhe disa gjëra të tjera, kremra, dielli, gjëra kështu. Edhe kjo. Tani, ka që ishte përsa i përket unboxing nga Hulja, shpresoj shumë t'ju ketë pëlqyer. Tani ti tregoj pak veshjen time që kam venduar për sot në Zvicër. Pra, si fillim po e nis nga ky kropi i bukur që dhe juve mund t'ju ketë rënë në sy. Këtë e kam blerë tek Zara kur ka qenë koleksioni i Barbie. Do me thonë kur u bë aq e famshme ajo periudha që doli edhe filmi. Dhe ndërkohë kam veshur këtë xhaketën e zezë. Kisha veshur edhe një triko në fakt nga poshtë, sepse mendoj që do kisha ftohtë. Por është super vap edhe e hosha. Pastaj kam veshur këtë fundin, është i pambuku mund të them, nuk është se është në një klasik, dhe ri super rehat, është i gomuar, dhe ka këtë të qarën këtu, dhe në këmë perlat e mia, qizmet që bleva nga Primark. Dhe gjithashtu se harova detajet e çantës, po marr pak çantën edhe të vit t'ua tregoj. Të çantën cute, të vogël, që e ka marrë tek Temu këtu edhe sa muaj përpara, dhe më shkon super shumë me çizmet. Edhe mendoj që duket një veshje super e bukur, edhe për në Zvicër më pëlqen shumë, nuk e di për juve, sepse veshja është sipas karakterit, sipas stileve që ka çdo njeri, dikujt ju pëlqen, dikujt jo, por mua më super pëlqen. Edhe kam lexuar edhe në komente që edhe juve ju pëlqejnë veshje që unë kombinoj. Kështu që po, kjo ishte veshja për sot dhe vazhdojmë me udhëtimin tonë. Dita tjetër. Nuk e filmova shumë dje, sepse u mundova që të kaloj sa më shumë kohë me të afërmit e mi, edhe ju xhirova disa pjesë, disa vende të Zvicrës. Zvicra në Zürich shkuam ne, ishte shumë shumë e bukur, edhe kishte një jetesë shumë shumë të shpejtë, edhe kishte edhe çmimet më të shtrenjta se në Gjermani. Do të thënë një suvenir që unë bleva, i vogël që ju tregova, kushtoi vetëm 9 euro. Por e rëndësishme është që u kënaqëm edhe pam një shtet tjetër. Ne aty kemi edhe të afërm, kështu që për Pashkët tona, që janë Pashkët ortodokse në 5 maj mos gaboj, do shkojmë përsëri në Zuri dhe mund ta vizitojmë akoma edhe më bukur. Sot jemi ngritur, jemi bërë gati edhe jemi gati të nisemi për grill për piknikun që do bëjmë. Ndërkohë zëri im ka ikur fare edhe mezi flas lodhet. Ndërkohë kjo është edhe veshja ime për sot. Kam veshë këto pantalonet e gjera që janë kështu deri në fund të këmbëve, këtë t-shirtin e bardhë dhe atletet të bardha sportive. Kam marrë edhe këtu të gjitha sendetia personale që më duhen. Marrë edhe këtë se ndoshta bëj pak freskët, po ndërkohë këtu është shumë ngrohtë. Edhe le të ikim sepse jemi vërtet vonë sot, jemi ngritur shumë vonë, ka ndryshuar edhe ora sot, edhe jemi ngritur kështu si të trullosur të gjithë, po iknim ca andej, ca këtej, nuk po merreshim vesh se ca donim. I ka tani se po më flasin. Kemi dalë edhe po bëjmë ndonjë xhiro këtu tek pylli. Edhe ka kaq shumë njerëz, ndërkohë pak më tutje po shikonim një grup njerëzish që po kërcenin vallën, se vetëm nga lëvizja e hapave që po kërcenin i dallon që ishin shqiptar. Është shumë lezetshëm për të kaluar edhe një fundjavë super shumë bukur. Shikoni pak sa shumë njerëz ka. Direkt për të bërë dush sepse jemi bërë
shumë, shumë keq. Por, para se të futesha në dush, doja t'ju thoja për shampon që kam përdorur, shampon kolor që ka ikur nga flokët e mi. Dhe më thënë, unë do t'a luj përsëri me këtë, por thjesht e lash pa luer këtë kohë në mënyrë që t'ju tregoja që te floku im kjo ka funksionuar, pra mund t'a daloni qartë, unë paka shumë kështu i kam pas flokët, dhe jam kthyer tek ngjyra ime natyrale që kam pas. Tani do futemi të bëjmë dush sepse nuk duhet i lëm kohën fare që të na iki, edhe do bëhemi gati dhe do ikim të lozim me makina me go-kart. Kështu që prandaj le të nisim nga dushi sepse flokët na janë bërë shumë keq. Dashura im ka ardhur bashkë me vllain e vet edhe do ikim të mërkurën, sot është diel edhe po afron darka, ndërkohë nesër që është e hënë ka ditë lindjen, edhe ne kemi përgatitur diçka të vogël surprizë. Por nuk e di sa do mundem të jem realiste të filmoj, sepse njerëzit që nuk duan të dalin në kamerë, okay, i kuptoj edhe nuk mund t'i detyroj. Kështu që meqense do ikin të mërkurën, ditët po ikin shumë shpejt, duhet i shfrytëzojmë të gjitha këto ditë dhe kohë sot sa më kam pëlqyer këtë varsin që ka marrë tek Julia. Të gjithë më kanë pyetur ku e ka marrë, ku e ka marrë, edhe mua më pëlqen shumë. Ne ka të bëj dush sepse jemi 5 veta për tu larë. Ndërkohë ne edhe po sëmuremi, se mua po më ikën zëri, Armando ka gati një javë që ka qenë kështu i kputur me temperaturë. Ne po i dhimnin edhe grykët vllajt të dashurit tim, edhe jemi kështu të gjithë, por shpresoj shumë mos jetë ndonjë gjë ngjitse, mos na ketë gjithë Armando, po thjesht jemi ftohtë edhe të kaloj sa më shpejt. 2 hours later. Unë sa po u bëra dhe gati, ndërkohë ky është make-upi im super i thjesht dhe më ka ngel që të luaj vetëm buzët. I kam bërë pak, si kam bërë mozat, i kam bërë edhe buzët pak që të marrin pak ngjyrë, por do t'i bëj edhe një lip gloss, diçka shumë të thjesht, edhe jemi gati të ikim dhe të super kënaqemi. Ndërkohë tani po presim edhe çuna që të bëhen gati. Ndërkohë po bëjmë edhe plan që jo nesër, po pas nesër të shkojmë në Frankfurt. Dhe shpresoj shumë që të realizoj si plan, sepse Frankfurt është një qytet super i bukur dhe super i madh. Dhe shpresoj shumë. Dhe Anja vdes për këtë, po, se kam dhe Anja që po bëhet gati. Anja super vdes për Frankfurtin, i pëlqen shumë jeta kështu e zhurmshme, lëvizshme, kurse unë ndoshta kjo është një shenjë që po plakim që më pëlqen një qytet i vogël, i qetë, sepse dhe në Curi nuk është se më pëlqeu aq shumë, nga që kishte shumë lëvizje. Po që njëri javë do ishte shpirtin me këna. Po, njëri javë, sikur sa është Frankfurti 6 orë. Vajti ardhje. Do vlesh një natë i kështë të tjetër. Po, mësimet nuk i kam hapur fare. Ja, kujtova anë, nuk i kemi janë për fare mësimet, kemi marrë goxha mësime, po qa të bëjmë tani, këto ditë do t'i shfrytëzojmë sa jemi kështu të gjithë bashkë, të kënaqemi, dhe pastaj fillon jeta e vërtet. Ndërko unë jam shtrirë këtu, po ri rehat, sa të ikim. Dale se me që kam kohë tani edhe është kështu shtëpia që qetësit, ju tregoj pak më me detaje se si ndodhi surpriza, që i dashuri më erdhi kështu. Tani, ai më kishte thënë dhe më kishte nisur një bilet që do vinte në datën 3. Dhe në 3 prill. Dhe unë i kisha ndarë mendje, thash, "Ok, do vinë në datën 3 edhe nuk është se prisja fare." Edhe atë ditë që shkova për të mësuar tek biblioteka, kur vinë në shtëpi unë, Anja kishte mësim atë ditë dhe kthehemi të dyja bashkë. Vinë në shtëpi ne dhe po gatuanim një supë të dyja, edhe ndërkohë Armando më tha që kishte dalë me shok. Hapa bie zilja e derës, po nuk bie zilja e derës direkt e apartamentit, po bie zilja e pallatit që unë duhet hapja atë telefonin dhe të flisja përshëndetje kush jeni. Edhe hap atë telefonin edhe më thot Armando, hapë urgjent derën. Thoshun, po ky qa pati, pëse shka që i nervozuar, edhe hap derën unë, edhe ndërkoj kësha në dhjede Armandos plerat, që s'kën me plerave, dhe i thash, Armando të lutem na hidhe, kur i themun Armando të lutem hidhe, del Armando, edhe i dashurin të themun, po ti nuk e besoja, do me thën, ishte vërtet një surpriz, do me thën, atë për i tha dhe Anjë, sa do përpishemi ne të dyja të bëjmë na një surpriz, të vëmë në Shqipëri surpriz, jo, re, ka diçka, do e kuptojnë ata kur shkojmë ne. Kurse kjo ishte, do me thën, komplet, kështu. Dhe një gjë që do ju them tani që nuk ua kam thënë më përpar, është që i dashuri im është vllai i Anjës. Po, është vllai i Anjës, dhe unë me Anjën jemi njëjtur nga i dashuri im. Nuk është se kemi qenë shoqe më përpar nga shkolla apo diçka kështu, sepse nuk kemi qenë në të njëjtën shkollë. Po, kemi qenë kështu, komplet drejtime të kundërta, edhe ja, jemi bërë shoqe tani. Edhe siç po ju thoja, hyn vllai im bashkë me të dashurin tim, u ulëm, u rehatuam në kuzhinë. Edhe ndërkohë mbas një 5 minuta,
kështu, hynë edhe vlaj tjetër i Anjës dhe i të dashur i tim, e thash unë po ti edhe, aq më ka trëmbur se kur ka hyrë, dhe më thënë, bra, bërtita kështu, se nuk e prisja fare, dhe më thënë, ne kishim, mua më duks kur kishim bill dherën e madhe të shpisë, ndërkohë që jo, po, e kishë lënë në Armando hapur, edhe ju në të dy, dhe jemi super kënaqur, dhe më thënë, nuk e keni iden, një natë kemi luajtur, edhe kemi pir shot, sa i kemi bërë, se nga që këtu kanë qenë gjërat mbyllur, kemi bërë shot sa në shtëpi, me raki, edhe kisha unë një pije tjetër, që ishte pak e ëmbël dhe vinte blu, që bënte thjesht ngjyrues, kështu, jemi kënaqur shumë, na kanë bërë çunat make-up, nuk e di nëse më kanë ngelë ndonjë video apo foto, do ua tregoj, do ua lë këtu anash që ta shikoni. Pastaj kemi shkuar edhe në Curry Bash, kemi kënduar gjithë rrugës, kemi bërë muhabet, kemi treguar histori, gjëra, e kuptoni ju, po duke qenë se nuk është se kanë shumë dëshirë që të dalin në video, ka qenë pak e pamundur që të bëja një vlog kështu të mirëfillt. Megjithatë, s'ka problem, unë besoj po ja dal më së miri në këto kushte që janë. E kështu.